Ne mendojmë se çdo gjë është e kalkuluar. Pra, sistemi qeverisjes, duke përfshirë edhe parlamentin, nuk ka një iniciativë pozitive për të zgjidhur këto probleme, sepse nëse do kishte një dëshirë për të zgjidhur problemet e eficiencës në sistemin e drejtësisë, kjo do ndodhte që kur u ndërhyr në kushtetut në vjeshtë 2021-shit, dhe gjithë iniciativa e ndërhyrjes në kushtetut kishte të bënte me zgjatjen e afateve të organeve të vettingut, ndërkohë që nuk u bë një analizë e plot e defekteve që kishin çuar deri në mos realizimin e programit të vettingut nga njëra anë, dhe nga ana tjetër nuk pam një propozim konkret qoftë nga majoranca, po qoftë nga dhe opozita e cila ishte në marrëveshje me majorancën, ishte opozita, e cila nuk bëri një propozim ose një marrëveshje për plotësimin e vendeve vakante. Pra, ne konsiderojmë që bërja e vettingut me lista, bërja e vettingut me urdhër politik, bërja e vendimit në kundërshtim me standardet për të cilat u ngrit, na solli që ne kemi këto vakanca goxhat larta, vakanca të cilat po çojmë sot drejt mbylljes së një pjese të mire të gjykatave të shkallës parë, të gjykatave të apelit dhe të atyre të administrativ.